Хвилі ютубера, хвилі геймера, мир сарат на Gamecast TV, уни ме цијом шту ме пльот, па притај ле емат ми утрагу. Ме Лисин, ме Арбин, ме Гентин, ме Кледин, ме Арбин, ме кто? Чи же го ебин кој Альбина, чи же го? Еле кој Найт Ван. Сам у наљ зоне. А, ту наљ, а? Еле Мили још ќа ты. Unë mora një motor, a, që kjo e pas ka këtot bleme i, ku ku, që tu qenë asë kem qka me bo këtu. A, dhe ditën e mirë, unë këtu... Bleme që të zhikë. Po, dhe... S'kem shonë sa qëtu. Edhe unë mora që të cross që tu, ja. Unë mora njës dje zvet këta, kur u bo update-i në është e i kanë qitë qëta motora. Tri... Dikush rë. Dikush rë. Dikush boni vetë vrasje. Më zbëni shumë vetëvrasje. Mo! Mota! Du me thonë mëram t'in vend, fajmë derit. Që t'kjeti? Qërë kë? Që t'ash a, që t'ash zemër duesh me prit. Se jena... Teti në vend që tu. Gjend! Qfar gabimi këm boj e. Aj, po s'ka dërët si një ikë shumë do këtë dy lapër. Kjoj me lizhik i pari me atë kostëm. Jo, më. Po, po, aj. Stronzo! Rëni se du mi unë zonë, shumë shpej du mi unë zonë, a? Qëra i pari, hajtë se, kuku. Po më vjeni noti që këj genti burë, me katë rota që shpo. Qau borë, bra rove, a? E, prekeni pak këto me koqit pak. Miro është për juve. Apo nini ej? Boost. Po dhe, boostin prekeni. Pse vlaun e shtatin vend që ka u bo kështu me mu? Qfar gabimi bona e? Tu do shtë mi t'i kalu shtatin vend? Po t'u morim palidhje dhe t'u nga që... Që që një me katë rota pesho? Aaaa! I gjashti! Lisi është i dyti si u shukat! Kuku! Pu gent! More mrave mbi krym, shtyve more qen! Që është ka ndollë kjo, mërë vla? Që një vetë. Qërë kjo a flejte? Nuk më një zobur se zi shka që. Më s'fol me që të zobur se pëm tut. S'po këtë zemë e flejtë, mërë. Bënja kik dikush, bënja kik. Bënja kik se tetin vend jëmë. O e donë, pëse si e që të breti më konë tetin vend? Qërë ma kledi, kledi dush, ha? Si ju në dali parë. Kledi dush. Ku, marbe! A du larbe, ha? Qërë e kledi që shdo të me kalu. Opa, kledi, shije, ba. Mirë arbër, mirë, mësë qërë. Mirë është, mirë është se kledin e kombas, kledushin. Lap 2 e. O më shële gojnë për burë. Se si ka njesh, apo të në gjumën ashtë tja? Kuk bas? Hajtë se ish i teti e. Kush është bas? Në brejom i teti. Kjo veç fati që e kanë posë që rosh aty bre. Qëvar fati kini? Ku, stronzo. O, fat e bëdallve. Po, bre. Ajde, tash mu ishe me nëzirë vetën që tu. Se që tu të dasht me nëzirë vetën... Unë gullë e pak pare. Pse së... Apo ndin, e? O, kam... Ku... O, kam intereson pëse së kanë dijet lisi, burë. Qa këmë ndi i kodrët i tumë në me za Albinë. Po, folë, more, burë, folë, se e kishti krytë në drejasteka.
Qa me bo ti 4-ti, unë i 7-ti. Një unë i dull. Unë i 8-ti. Kledi. Ra Kledi, dikush ra. Hadi Kled, hadi. Hadi të rëdzaj Kled, hadi. Hadi. Shkoj Genti, shkoj Genti, shkoj Kles, shkoj Genti. Qështë ka i shkon këti kledit morë burë që kjo motorat njëti kena e. O, a është i mërëm t'i kë? A kostë me kja e... Po, atë në keni shumë në i sen... Orber, sot qare pa e ble unë t'i ka një motor kështu me investu, qësa shko me iku me ble burë? O, o, bacë, so pare bojnë ato motorat, bre. Pasë më të minja, si këtë që e kom në... Ja, bre, qëto... Jo, bre, unë e pa e bli ato 2 milion me se lo. Aaaah... Ti e bli 2 milion e që jesëm kosë të mof. Ma mara e burë, ku! Jo, ti e qëtë kosë të mof kërë e ti host. Shkojnë tash. Që të arë për të du me lënë me m'kallu. Kërpallë pacë. Gullu që të shqip. Gullu që ta. Gullu të dëtë. Gjashtin vend du shkru me në zonu në gjashtin vend du kry për. U ngula vetë. Vetë u ngula. Ajde. Hajde tash këtë gjamp duhet me kalu këtë djallin. Vini, vini. Jes, hajde hajde veç më zbjerë, që ashtu, që ashtu. Kjo ngar është. Bravo, bravo. Bravo i 4-ti. Lisi. Bravo. Unë i 3-tin. Bravo. Kledi mytë të vetën shpejt. Hajde, 4-ti shëqyrë, borë. Ku? A jeni gati? Edon, ti futja, edon. Edon, ti futja join kështu. Qërë tash kur janisin mu shtyj ton, qërë tash kur janisin mu shtyj ton. Mos shtyni! Mos shtyni se qeo, ka vjen kjo e. O, gjet, ka për të hongi. Liz. Mos shtyni e. Komet mbyta, komet bo. Veç mos shtyni. Po une spres. Si presu në juve. O, mos shtyni. Hajt, hajt, krejt, po qështu me ardhu në lapin e dyt. Ha? A dy lapa ku? Se kjo kjerë një që temin dis? A, dis. Shilegojnë e shuji. Kome të shtuji, kome të rëzoha. Ku, ku, ku? E, mundirë se, mundirë se në durë. Bravo, bravo, ej, bravo. Ka më hongën shërapa, ej. Ba një bësë u kona. E, veç ka dole një ka një burë, një ka një nisëni. Mo, mo, mo! Kuku! E, gen, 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 gen! Ku! Gen, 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 gen! O, shi! Gen, gen! A, o të rodi kusha, ro? O, gen, te! I treti, jo me, ku! Mos shty, e, ka dole, mos shty! Që i roj, 5-ti, që shmërej 5-ti, 6-ti, që... Mo, ej, mo, kleti! Mo, ej, mo, kleti! Mo, se të kalojmë që ta! Se të kalojmë që ta! Hajde! A e kanë të kalu tona? Të kaloj, të kaloj. A tonë e kanë kalua? O, mos shtyni, bre! Mos shtyni se s'munde me kalu bim tonë! Porren, porren! Kushko e ho, bre, dënë! A kushko e ho? Pash zote që i ndikush këqyrë kushko e ho, burë. I ndikush, po, po. Ki në qatë, burë. Mërzum. Mërzum që të vaj, ja, ja. E, pse une i 7-ti, mërë, burë? Ta kapi. Ato në kini kalua? Edo une i 7-ti. Qëpa kalu, mërë.
Ka dole, veç ka dole, so shumë të nelte. Veç ka dole, kletë se me bu mi jep shpet mund dhe me ra. Qaj, qaj, ku shumë shtyt, ku shumë i pëm. Hajde. Prit, prit, najtuan, prit. Bravo, ba. Lise, e ki kaluti, ha? O, ka dalë shumë, shumë. Partim atë të për me opa. E, ku shumë ka kalu morë burë, pëse unë i katërti. Mos të sprekni, ej, mos të sprekni. E, e ka kalu dikush për juve, ha? Folni more burr, folni ja u fuqa kjepen. Sa shkurek, sa shkurek. Folni more. E qysh loj i katër ti une. Po sa shkurek, kur bjen mangati ato në saret dhe në atë... Ja, yeah, bre, bat, qaj i tu folni shumë, një more mos folni shumë. Sa shkurek të mdena, sa shkurek. Kosh, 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 kosh. Une, une, falja. Shuj, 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 shuj. Yes. A e kalove, Lisa? E kalova. Bra. Epson i festi. Hajde edhe njera që t'u qe. Mirë, tash i dyti jom. Orber i pari, ja? Që i treti, që ka bot, mërë vla këtu. Orber, jom t'u ardhë, Orber. Që arë fore pare në herë, e. Po, ko me t'shty pi masit, ha? Edhe që kjo është. Mi pesti? Sa është korekta? Edhe unë e mi pesti. Aso ishte? Unë e zdi sa t'jom që kjo najt van... Ko, i pari kesh e... Ha, dull arbri. Dull arbri. Arbri po t'shty pak. O, ma t'shty një bre, ej. Fajm derit, arbër. Dush me thonë, po dull pi partit. Qëm të e prej këto? Qëm të e prej këto t'gazit? Gëtë! Gëtë! O, veç pak, ej, ma t'shty. Ku, ku? Hajde, hajde. Edhe pak? E, po më dirë se ndurë që të nëllë e të shku, ha? Nja, unë, në. Falim dhe jesë. Orbi e kaloj. Mo, së shi, më shi, ik. Ik, mëre. Kush ka punë me mikrofon? O, kush me? O, veç prek në këto, si më konë, si më konë daj farar me shëtë takë. Unë e zdi... Që tu i tret jëm. Avonin, ka pa ka pa. Unë e kom finish. Pa, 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 pa. Bra. Bra. Ha, që u që u jemi. Që u bo mërë vlo. Që u bo kështu mërë. Edhe unë e kom motorin jashtë. Mësunisni, mësunisni. Mësunisni se se kom motorin e. Ani mësunis. Pasha zotën se kom motorin burë. Ani mësë... Bo së listi bërë se se këmë motorin, o ljo pana! O pet parti kena probleme, a? Ku ka dole, se opet parti u bloku, shumë keq, ha? Tatë. Ha, që, që, u gjë bloku. U gjë bloku parti. Tu e njëna me motora, që tu e. Ej, po që është i mri? Helbin. Tu, ta, shtyj. Mo! Mo, mërë ta! Kus dhe të rajte po është, si bat meni. Une. Shtyj, shtyj! Hajde akuma, akuma patata. Akuna matata. Akuna matata patata. Kumbe, ku e spemri? Kartofel. Kartofel. Kape, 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 mosu... Bravo. Bravo, tash dhe të ngullin këta. E pas ka ndrejq, kjo mos me dek sa e zvesh. Kush e pas ka ndrejq? Jo, se kopa checkpoint! Mo, mërë asune se kopa! Yes, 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 yes. Jas, jas. Jas. Kape tash. Bravo! Sko qare! A sko qare, mytini! Kush e për mas me je? Shtyj ej. Mamare, diqa ej, para me ndo diqa. Shpejt bën respawn.
Nes mos shtyj. Po shtyj me o bodall. Bravo, bravo. E kush është i pari burr, apo apo më si me ditë? Spumëribe. Ha? Kush është i pari për juve? Pari është i hip. Mamore, mamore, çfarë gabimi bona e? E mora, e mora. A i se balobama atë të e këshyrë. Çfarë gabime e bona? Najtë të vanë, të dalë. Qërë, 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 spumon? Qka spumon? Pomun, pomun. Boglajt. Kë motoris po mërin për kësi, ram. Për çka? Ta shmore mërin më standin? Po, kë adin shkam për kësi venat mirë, po. Po, po. Për shepër venat mirë. Po, se më falinje, ej. Ushtë dita që do të me po shpej. I më ramti. Bro! Bro! I sot jëm zjezve. Unë e i parë së dhe të da? E krytem. Ton koni, më koni 4, ti zdija satin e kom kry burë. Qa bomre? A e ka kryti kush e... I treti ke dalj. Po, a, kem tash. I playlist aty, bon... Po. Dushu, s'mundet. Ku topi? Topi? Ajde, a jeni gati djema për ket gari shala kom fat se u puta. Po shtyni. Ajde, që bushon më smila. Po, u shtyve së shtyve që tu... E, mos shtyni edhe ton po shtyjen që tu. Qërë miri qiki? Qërë pash zotëve qërë lisin tu mundu. Shipi pat. Ate, shkoni ju, shkoni. Shkoj ke. Shkoni ju. Shkoni ju trastart që ti popullit. Se me zi spritni me mshty. Kuku, ku kina me hi. Ja, së ne në korë qëto. Pse? Ajiii. Zotnit, hinën tonë. Që i pari dolla e. Pa i gare ke. I pari pak ma vonë, delë qëtunën. Qe, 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 arbi të bo salta. Arbër shijem zemër. Ka, ka, sa fort, ha? Arbër shijem. Kuku, që au bëhë kështu mëre? Shumë forte, bre. Qërë sa buku! Albania, Albania në bëzë, bënë një gabim bre, t'lut na, shpirt. T'lut na. Hin, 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 hin! O, o, hin, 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 hin! Bravo! Bravo! Su theva e! Qërë e! Toni na qëtu, që ka u bo mërë vlo kështu ton? Ti të barit në gatë të tim. Ha, ku do të me hi mërë e? Ha! Që ka u bo tash? Tupel. Hej, apo dini ka duoni me hi? Po shdo të apo dini ka duoni me hi? Në mëse... O, ku kështu të shtyjë? Dëndë! Ha, pitë pes, pitë dytë në vatë. Mërë, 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 mërë. Uveq më skërsit, bravo. Pesë erë më ka shti. Gjare, ku më jetë që tu e... Tonë që tu e erë dhe ne. Më rije, më rije, më rije, më rije, më rije, më rije. Hajde, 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 të një e ka përceva. Jube! Kuku, kuku... Qka jonë këto, mërë vlo? Bovlinga! A, pe kleti përta më morë venë. I sot i është kleti? Mo, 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 pari, mo. Ej, qaj... Kleti po ndeshje se të mësej. Ari, tash ti ato roletne kime dek. Në ato spirale. Ka, ka, pit parit në pestin. Qërë, ke pit parit në pestin, se s'mu është mishti njerëzit. Qërë, ke pit parit në pestin. Kjo si me dalë farë plak, i me thonë jëmë koni ri. E tash jëmë plak. Qo për dhe me hongë, ja. O... Bashë më dojë që shumë. Pitë marit në pesin, një të. Veç më zboni gabime, djema. Mo! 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 Puta! Më zboni gabime, ketja. Shfa! Ton të bo gabime, hajt tash nuk boj mo. Zduhet me bo tash. Kleta e ki kalu t'i qëto, a? Që ndodhe be kleti? Po,
drejtova. Para zinja zine. I dyti shoj. Miro mesazha, mos më qoni që tash se apo she. Se jom me nerva qëtu. Good. Hadhe, shoj split stream, slip stream, shoj shoj. Ja nisem prej fillimit. Kleti nuk je larg zemra jeme. O, dhe zemra jo, të mjë një fest. Hadhe, hadhe, hadhe. Apo? Jo. Kush është i pari, mërë vla? Une, a? Qysh, vla, dola? Qy. Qysh, mërë? Me ti, ki besim në të vetin, mos hup tash. Mos hup tash se me bu me hup qëtu, mos me qilu qëtu, jo që ku me të myt, po ku me të masakru. Qa ashtu? Zhaj, Arber. Qa jo është? Mo mre kështu të msil kështu. A pet? Mo, pështova. Pështova, shumë nise pështova. Veç aty e kena zorë. Aty se... Hajde. Qa, ku që ku mua fruzët nija? E, mo! Mo mëre se dyve në ngule, mor burë. Ku mu dule i pari? Qëtu me mu dhe i qëta shke? Aj, dul burë, dul se më shtyti. E bram, oh, e don, e don. Puti s***** Arber? Iiii. Pit barit në pesnin, tretin në barit. Gjashtin mërë jam? Oh, tash jasht. Jasht dolla. Gjashtin jam e më falë që ti... Që ti Night One-i që m'ka shty. I gjasht jam. Je i gjasht. Jo ti e. I pesti tash. I pari, i dyti. I pari jo. Qashtu, bravo, myt na dyve, ej. Myt na dyve ta futsha kepen. Ku. Ku. Pu, Arber. Ej, u dole i dyti, ja. Kuuu... Qfar fati e? Po ju kini fat bre, une kur s'ko me lujt mo me juve more fillet start more. Që qka... Put! Loje me krej. I mu klau qëtë. E të bo video? Kuuu... Bo! Bo! Krejt pipi kom në mit. Krejt. Ja, ose dhe që prejnë. Jo, mre, pip, kom i shti... E, ko shëm shtyti, mre, që ashtu bac, ej! Iklis, eksin zëmë në lis. Teti në vend, ej! A jeni normal, pash zote? Unë jëm të bo video, jo duheni me mshu të parin. Puti! Zumë të nejë. Ku? Qërë ma që falë nga përë? Qërë bakë Suzi ku ka... Yes! Qëka, a dole ti i pari? Që? Që kjo, ma miro me të hongre qeni. Me të hongre qeni krejt familjen, ma miro është se me fitu Lisi. Me të hongre qeni. Kirejt! Krejt familjen... Ku, miro tash... Lisi, kjo... Qka të bani më Lisi, pëse pëngullë është i vetë? Ko, jo më, i ko fajt, kuj Night One, i ko krejt fajt. Qashtu, qitëm tash jashtë rruge, qitëm se mu bo krejt një. Mu bo krejt një që tash. Ajde veq që ashtu ki me radhe, e kry. Për që to jëm dok. Për që të ceva. Po zbon ashto, se aty ungullesh edhe ti. Se e vetë këthes o që ashtu. Ja, su njësi ungullis. O shuj si zdu me ungrë dhe në fë. Qajo kresurja. Qajo kresurja se e kryva. Puje. Ta shë kumlon vendi i mramt
mu prish çdo 15 sekonda. Ajde, ajde tash. Ajde. Po çaj çaj, dhe është ti. Kush është? I shala tash nuk jena. Bra. Ikni, që dikush e ogër, dikush ato. Jo, bre, pa. Qa ku me të mubat? Që ke o mirë? I zdo 15 sekunde tash kërset dikush. Që ke o me të shti me kry i pari? Klet, të që të klet, klet, ju të klet. A po kërsit një, a? E, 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 mos fryni, e! Mos fryni. I katër jam. Klet, lutna. Mos fryni. Klet, lutna, këtë qit. Ej, hekmani të mërë qatë edhe, ej. Yes, e ha, ej. Shumë e ki e ko që tu. O, te une nuk njetë, se ja ku mbo mjut. Vajt. Vajt, as. Hajt, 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 hajt. Zdo 15 sekunda të ashtu kërsit dikush, a? Ni, a të zonja? Ik, të lërbara. Që e lisi tash, që që shë lisi tash? Ja, ja, si jo mone, si jo mone. I treti, jo. Uveq, mos ma merë unë në qëtu. Mo, a, lisi, mo, lisi, mo, lisi, mo. Që kjo mirë, qëta 15 sekunda me kërsit. Po, kja ty me custom vehicle i pari. Që tash, kishe ti se ki custom vehicle, a? Kishe kjo se ka, ej, shuj, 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 custom vehicle i ki, dek ti. Kaloj e miligjik. Dek. Miligjik. Dek unë s'pesho rrugën qëtu. Ha. Qa u bo mëre? U kry. Po qa ta zhëme? U kry. Ja, e, pa. Qëto duhet me ndalë, a? Qështu duhet me ndalë, se... Ja, duhet me ndalë, se shumë jeni dopt. Të folë bre 14 një. Diqko ka kërset. Një fitore 14 unë. Aaaa. Kjo është shumë interesante, a? Uj. Më së shtyri, a? Që first person. Bra, bra. Bra, bra. O, e kina lusë të oqë unë. Aaaa. Mo, bre. Kjo shumë shtyti në unë. Hina në unë. A, more, night one, more. Se shpirtin fyt ma prune, more. Mëre qenë, mërë, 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 pisë, mërë. Që këtë të bove në ato C4-shka? Qërë, ej! Me qëfar C4-shka, C4-shka. Në paljova, mërë, që ta shi. Ka dalë, bre, o ti. U kush? Që mili, s'pëtërohet. Pse? Masi C4. Kush është? Toilist. Kape, kape tash, kape ama ne. Mashallah, në nerva të më shkua. Me ato C4 shë. Kush? Që kjo mili? Pse? Mo, mëre? Kleti! Ko me të myt, a? Bravo! Bravo, mirja po... Mo! Mo, mëre! Ku? Që i pesti? Ku, ku? Qa ashtu, e këm hangër qa... Qa ju ni? Ik mëne. Bra. Qere kje? Ma bre. Ma! Ma mëne kleti! Ku më kapi? Qfar luhi me sende, a? Interesant të luft po bot. Të duhet me këshirë edhe me lujtë mirë. Sa ka më lapa, a? Që të mërë raketa, mërë.
Mo, more. Ku... Që ku këtheva? Që ku këtheva, more, ta fuck Suzin e nonës? Ku orë, bre? A e na duhet tash mu tesh tonë qëtu. Qashtu kërsit një? A dedikon? Ku gjitha të raketa? Ta shumë i treti. Koko, kështë e dy vetë. Bra, mërë, mërë. Ku që ku shku kjo u këthuje? Ma mërë ta fku! Re? Ta fu qa kjepën. Ta fu qa kjepën. Që më kaloj e? Ku korë mërë. O peti katër ti. Pu! Ti najtë van t'lovë shamo me lujt me neve qatë dushki. A ku shkeke? Ik! Ajo s'ko ka kom kjo. Që që ti kara... E që i dhe ja? Kush? Kush më prish? Arm. Ajo t'u këthy këta. Arm. Ave mell me që ato të cëkatë shumë. Kush o t'u këthy? Bol. Valla kjetë dhe mangule që t'a sha. Qysh mërë? A, qaj. Bravo, kërsitni. Kërsitni, kërsitni. Veç kërsitni zemrat e mi. Oh, për pak e pështu. Veç kërsitni, bravo. Bravo. Mo, mëre, gent, mëre. Pu, mëre, gent, mëre. Ma prish, ej. Qvar ljufte. Posh, as posh. Që mili, mil. Ik, mëre, kush, okej. Qëre mili me C4-sha. Qka thash në dejtash? Leja to C4-sha, ej. Mere bomben. Ik, bre, ti. Aaaa. Kled, jo nik shumë, a? Sa lapa jo në qëtu? Miro, u kry. E, jo mljolla, a? Pasha beset jo mljolla, a? A, dhe flyje mu. Oho. Shok, më mërmendje si u ka pëlqy që kjo video. Mos rëmë me bo share, like, comment. Edhe, shihem video në arshme.